Çuna, përshëndetje! Falenderimet i takojnë të madhit Zot në radhë parë për djalin tim që, shyqyr Zotit, është mirë në këto momente. Djalin unë e kam pas me temperaturë, e ka përjetu shumë keq ikjen time nga shtëpia, normalisht se unë nuk jam dasi sekond. Ka pas dhe nga ato replikat që thoshin: "Jo po ç'u bë javë, pse kaq shpejt mori malli për familjen, jo po pse bëre, jo po pse ktheve." Atëherë, është ndryshe kur je në kurbet, është ndryshe kur je në burg dhe është ndryshe kur je në një televizion si Big Brother, dhe kjo ka qenë arsyeja që unë e përjetova si unë keq për familjen, ashtu dhe familja ime jashtë për mua, se unë nuk isha ndaj sekond. Kjo është arsye. Një falënderim i madh për të gjithë ju që më keni mbështetur gjatë periudhës që neta në Big Brother, nuk di se si t'ju shpërblej. Faleminderit nga zemra. Faleminderit dhe produksionit Big Brother, Top Channelit, që më është gjind pranë çdo sekond. Si në dhomën e rrëfimit, si në dhomën e dëshirave, janë njerëz të ëmbël, janë njerëz të mirë dhe faleminderit që më informuan në sekonda që unë kisha djalin pa qef. Nuk ishte ndonjë gjë serioze, ishte temperaturë, siç ju thash, ishte ai përjetimi i keq i ikjes sime nga shtëpia. Di të thënë vetëm faleminderit nga zemra të gjithëve. Nga ky moment e mrapa normalisht do më gjeni te puna, i fort si gjithmonë. Dhe vetëm punë, punë, punë dhe familja mbi të gjitha. Atëherë, shihemi ditën e martë në Prime në orën 9 në Top Channel Big Brother. Ju du fort, faleminderit për përkrahjen dhe Zoti ju dhon vetëm shëndet të mira.